Tragedia e Velipojes. Pas babait, vdes në spital edhe djali. Ka ndëruar jetë në spital Hektor Zenuni, 33 vjeç, djali i Besnik Zenunit, i cili ndroi jetë më 30 korrik nga shpërthimi i gazit në lokalin e tij në Velipoj në 28 korrik. Tridjet e tre vjeçari prej disa ditësh po kuroi në një spital në Turqi për mjekim më të specializuar. Hektor Zenuni kishte pësuar djegje në 85% të trupit dhe ishte në gjendje të rëndë shëndetësore. I riu nuk i mbjetoi dot plagëve të marra nga shpërthimi i gazit. Babai i tij, Besnik Zenuni, ndroi jetë gjithashtu në spitalin e traumës 2 ditë pas tragjedisë në Velipoj. Një javë më parë, motra e Hektorit apeloi pranë televizionit klan.al për të mbledhur fonde për kurimin e vllajt të saj, duke u shprehur e pikëlluar për gjendjen e 33 vjeçarit. Por, me gjithë ndihmën e specializuar në Turqi, fatkeqësisht i riu nuk mundi të mbjetonte. Kështu, tragedia në familjen Zenuni është thelluar akoma më shumë. Ate birë humbën jetën nga shpërthimi gazit në lokalin e tyre që u shkrumbua tërsisht. Ne i shprehim ngushëllimet familjes Zenuni për humbjen e tyre.